Atëherë mirë dita dhe falënderit për pjesëmarrjen tuaj këtu. Unë ju thirra gjitha mediat që mediat lokale pra të Qarkut Shkodër për t'ju bërë me dije dhe për t'i bërë thirrje opinionit publik, por të gjithë deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, në veçanti deputetëve të opozitës, se rreth 200 të dënuar të institucionit të vuajtjes së dënimit në rresht malësisë madhe janë drejtuar deputetëve të opozitës me një peticion të firmosur nga anëtarë në këtë institucion me një kërkesë për votimin sa më parë të ligjit për amnistinë, i cili pra të projekt ligjit i cili është propozuar nga qeveria dhe konkretisht nga ministri i drejtësisë. Si një zë dhe përfaqësues i këtyre dënuarve, të cilët më kanë kërkuar që të parashtroj për para mediave në pamundësi që ata vetë ta parashtrojnë fizikisht, më kanë kërkuar që t'ja parashtroj deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë këtë kërkesë dhe këtë peticion që në shenjë humanizmi, që është një ndjenja më lart njerëzore që ekziston, të lën pas çdo lloj ndasie që mund të kenë me deputetet e tjera apo me kahet e tjera politike dhe të shkojnë të votojnë këtë ligj në Kuvendin e Shqipërisë. Kjo është një thirrje humane, një thirrje e përvuajtur e drejtuar çdo deputeti, pa dallim feje, krahinë, ide apo bindje politike. Ne mendojmë se votimi i ligjit, i projekt ligjit për amnistinë do endaj atë deputet nga të gjitha mendimet, paragjykimet se një deputet i caktuar apo një kah politik i caktuar mund të ketë interesa për pazare të ndryshme, gjë që të dënuarit nuk e mendojnë fare. Të dënuarit janë të bindur se ata deputet të cilët do paraqitet në Kuvendin e Shqipërisë dhe do votojnë pro ligjit për amnistinë do të jenë ata deputet të cilët do fitojnë jo vetëm simpatinë dhe preferencën e tyre dënuarve, por ne mendojmë dhe imi të bindur së gjithë shqiptarëve. Prandaj, duke i menduar të gjithë këto deputet, antarë të kuvendit, si përfaqësues të popullit, ne i kërkojmë këtyre të tregojnë të përgjegjshëm dhe të votojnë të ligj. Prandaj, kjo është peticioni të cilin ne si zyra avokatie dhe dhoma avokatie do e dërgojmë në Kuvendin e Shqipërisë, ku do i kërkojmë deputetëve të opozitës edhe formalisht edhe ligjërisht që ta votojnë një ligj të tillë. Pat kryesisht për çfarë veprash penale akuzohen ta bugosë të cilët kanë firmosur peticionin dhe sa kohë kanë vetë. Në peticion nuk është e përcaktuar lloji dhe vepra penale për cilët janë dënuar, por të dënuarit i kërkojnë deputetëve të opozitës që ta amendojnë që dënimi i zbritur pra për të gjithë të dënuarit jetë minimalisht 2 vite. Po ashtu që mos ketë ndasi në lidhje me datën se kur do të merret parasysh ulja e dënimit. Por ne i kërkojmë atyre që ta amendojnë dy rrethana konkrete. Një, që t'i ulen se cili të dënuar 2 vite dhe i dënuar të konsiderohet personi i cili vendimi pra i dënimit ka marrë formë prerë deri ditën e hyrjes në fuqi të ligjit për amnistinë. Faleminderit.